Një aksident i rënd me një humbje jetë të shënuar mëngjesin në kësaj të hënë. Policia bën me dije se aksidenti u regjistrua në orën 7:30 minuta tek thesa e Rinasit, në drejtim të Fushkrujës, ku si pasoj aksidenti të trefish një 32 vjeçar humbi jetën, ndërsa 3 persona të tjerë lënduan. Policia bëri me dije se në aksident u përfshi një automjet Benz me drejtues shtetësin AB 53 vjeç, automjet kamion Volvo me drejtues shtetësin AR 45 vjeç dhe automjet tip Skoda me drejtues shtetësin GR 32 vjeç. Fatkeqësisht përplasja rezultoi fatale për 32 vjeçarin me inicialet GR, drejtuesi mjetit tip Skoda, ndërsa të plagosur mbetën 3 pasagjerët në këtë automjet. Nga të dhëna paraprake mësohet se mjeti me targa kosovare ka hyrë në parakalim të gabuar, pritet që të tjera detajet të dalin në dritë.